kombit të rënëve, që ky bulevard të ishte i lirë si vetë liria. Po liria shpeshherë gjendet ngushtë, si pëllumb i përgjakur i plagosur, sa ndalon edhe frymëmarrjen e pishave, që i lëshuan hallat e tyre të vrara këtë dimër, prej breshërisë së plumbave, mbi trupat e pajetë të demonstruesve, me sy të hapur e të ngrirë drejt qiellit, të murrëtirë në atë ditë të egër, pa ditur se pse duhej të vdisnin. Emrat e të cilëve mban ky bulevard përballë ndërtesës qeveritare, u bënë vend dhe katër të ardhurve në panteonin e kombit, pa ditur dhe ata pse kishin luftuar e pse kishin rënë dhe a duhej që kujtimin e tyre ta përgjaknin. Mbrëmë dola në bulevardin Dëshmorët e Kombit kudo zotëronte errësira dhe frika. Policët e fshehur pas kolonave përgjonin trupin tim si hije e dyshimtë. Tek afrohesha pranë luleve banderolave, si një ushtar pas një beteje të frikshme ku humbës ishin të gjithë. U dashka të kemi dhe ne një fartol, u dashka të kemi një Napoleon, çdo kohë u dashka të kemi dhe kufoma, u dashka të dal natën për të mundur errësirën që kish plakosur në gjoksin tim. U dashka të ndez një qiri amshimi për paqe në të cilin flakërojnë shpirtat e ikur me nga një plumb qorr në pabesi. U dashka që gryka e automatikut t'i drejtohet hijes sime të vogël se përbëka një rrezik për shtetin. Mbrëm vola në bulevardin Dëshmorët e Kombit të rënëve, që ky bulevard të ishte i lirë si vetë liria. Por liria shpeshherë gjendet ngushtë, Si pëllumb i përgjakur i plagosur, sa ndalon edhe frymëmarrjen e pishave, që i lëshuan hallat e tyre të vrara këtë dimër, prej breshërisë së plumbave. Mbi trupat e pajetë të demonstruesve, me sy të hapur e të ngrirë drejt qiellit, të murrëtirë në atë ditë të egër, pa ditur se pse duhej të vdisnin. U dashka të dal natën vonë për të vrarë frikën. Se frika qenka më e rëndë se vdekja, më mirë qenka të vritesh. U dashka të dal natën.